Ngushtësia aksit rrugor Shiroq-Zogaj vijon të jetë një problem të jetë serios për e vitësht tashmë për banorët, por edhe drejtuesit automjeteve. Si shkak i ngushtësisë së rrugës është te të vështirë që dy automjete të shkëmbehen me njëra tjetrën, sidomos autobusët të cilët vinë me turist për të vizituar Shiroqën gjatë sezonit turistik të verës. Zgjerimi i rrugës Shiroq-Zogaj ka mbetur një premtim elektoral prej vitesh. Edhe këtë sezon turistik, qytetarët apo turistët të cilët zgjedhin të frekuentojnë këtë zonë, do të vijojnë të hasin vështirësi gjatë lëvizjes në këtë rrugë. Rruga e ngushtë, një kalim që është kthyer në një problem shqetësues për banorët e zonës dhe jo vetëm. Shkëmbimi i dy automjeteve në këtë rrugë është i vështirë. Banorët e zonës, por edhe qytetarët që frekuentojnë fshatin Zogaj kanë kërkuar prej vitesh rikonstruksionin e rrugës në mënyrë të përmirësohen kushtet e jetesës për ta. Deri më tani kërkesat e tyre duket se nuk janë marrë parasysh, duke i lënë lëvizjen në këtë rrugë të jetë rrezikshme. Ndërkohë institucionet përgjegjëse akoma nuk kanë një afat se kur do të nisin puna për rikonstruksionin e rrugës Shiroq-Zogaj. Ky projekt i premtuar prej vitesh parashikon zgjerimin dhe hapësirën e trotuareve dedikuar pedaluesve të biçikletave.